Emisioni Pressing, sponsorizzati nga HIB. Mirëmbrëma, shikues të nderuar të televizionit të shtatë, ky është emisioni Pressing. Një prej njerëzve më të afërt të Adem Jasharit, ka kohë që nuk ka jap intervista, nuk është paraqit në publik, e madje, pra nëse do të ishte dikush tjetër, që ta kishte këtë aversi që e ka pasur Siguraj me komandantin legjendar, ndoshta do të ishte aktiv në politikë përkundrazi Jakup Nura, nuk është krenuar asnjëherë e as nuk e ka shfrytzuar të qenit bashkëpunëtor i afërt i komandantit legjendar Adem Jasharit për të përfituar pas lirimit, ose tash, me qenë se vazhdojnë pra plot njerëz që thirën në emër të njerëzve që janë meritorë për atë që sot e gëzojmë, lirinë e Kosovës. Kam kënaqësin që sonte ndër intervistat e ralla, Jakup Nura, ta jap për emisionin Pressing. Mirëmbrëma, Zoti Nura, mirë se ardhët. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Kënaqësi që ju kam në studio. Faleminderit për mundësinë. Do shta mi pas dikush tjetër, gjitha ato fotët që i keni ju, edhe ata vërsi që i keni pas me komandantin legendar, ku me ditë ku do t'ishte në politikë, po ju se keni shfrytzu as njerë. Se vendoset pra me qenë kështu i tërhequr edhe jashtë zakonisht modest në paraqitje publike. Po, se të them, njeriu kur të bën një aktivitet ose një veprim për një çështje siç është çështja kombëtare, atëherë mendoj që është një obligim ose një borç i çdo njëri që ja kem këtij veni, kam menduar që nëse duhet fol dikush, duhet fol shoqëria ose historia në të ardhmen. Po ju kanë përmend vazhdimisht. Pra janë disa prej fotove legjendore, do t'i quaja të bërthamës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës ku pashmangshëm jeni edhe ju. Madje është një prej fotove nëse mundet regjia, pra ku jeni, pra këtë foto jeni ju dhe komandanti legjendar në Tiranë, po është një foto tjetër ku duken edhe të tjerë, pra ata që sot pra i konsiderojmë si bërthama e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, pra foto ku është Adem Jashari, Amës Jashari, Samil Ushtaku, Ilias Kodra, ju, pra jeni njësër, bura që po themi jenë bërthama e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. E këmë parasysh këtë foto? Po, atëherë mujtë thëmë... Ju jini në mesa, po? Mujtë thëmë lirisht që keni të drejtë, kjo është celula ose bërthoma e parë e cila e ka menduë, e ka ideuë dhe ka vepruë në kodër çlirimit të Kosovës me të gjitha forma tjera, por kemi fillu edhe me aksionet e armatosura. A mund ta identifikoni, pra, është Hamës Jashari, klar, po, është... Ullur është Samil Ushtaku, Adem Jashari dhe Musa, në këmbë jam une, Jakup Nura, Ilaz Kodra dhe Sahiti. Këtu realisht janë shkrep dy fotografi, po, që të dyjat me qëllimet caktuara, njëra është jemi në këmbë gjithë një foto. Po, është edhe një foto tjetër. E tregon... Dhe kjo, po. Po, tregon... Pra të jini në mes, mes këto, Samil Ushtakut edhe Adem Jashari. Po, edhe Ademit. Këto e tregon një formë që na atë gadishmerin, që pasi që edhe jemi në këmbë gjithë, kurse fotografia e dytë është bërë me një qëllim caktuar, për arsye se me heret na vetëm me e bisedonim që nëse dy shqiptarë ose tre bie në një pus, asnjëri nuk i ndihmon tjetrit me nxirr nga ato, po çdo njëri ta mandon me dalë kopën pe kom me njëri tjetrin edhe e vujm e lëshojm poshtë prap. E këtu natë fotografi kemi dashur me tregu që edhe në qëfar do rrethon në ashtjemi, na do të e vendosim njeri tjetri në bisu për tona dhe do e nëzirim jashtë. Për arsye,
që ajtë të vazhdojnë, ose ata të vazhdojnë rrugën drejt lirisë. Këtë fotografi e ka Ilazin që e kemi vunë në supe, unë edhe Sahiti. Ilaz Kodra, është bi supe të juja. Dëshmori Ilaz Kodra e ka qatë simbolikën që na do e mbojmë njeri tjetrin bi supe edhe do e nëzirëm jashtë që ata që të mbesin të vazhdojnë rrugën drejt lirisë. Ku është bo kjo foton? Dërnizë dikun pashfaq? Kjo fotografi është bo në pranë shpistime në fshatin për Lëftës. Është 200-300 metra ashtu mbi shpinë time, familjes tem. Kështë më doshë për fillu rëfimin e pastaj se cilin foto, se cilin gjare do të shtjellojmë një nga një, pra nga ato që ju keni për me rëfy, kur keni fillu aktivitetin e juj, pra ose kur e konsiderani si fillim i aktivitetit tuj politik, e pastaj edhe ushtarak që kërmën me luftën e armatosër? Aktiviteti im politik ka qenë i hershëm, për arsye se gjithë herën kemi debatuar rreth padrejtësive, rreth vujtjeve të popullit shqiptar që i bëhen e nuk i bëhen pjesëve tjera ose popujve tjerë brenda Jugoslavisë. E kemi bërë përpjekje me pasqyru padrejtësitë e shtetit, i cili është duke i bo vetëm ndaj popullit shqiptare, jo ndaj tjerëve. Aktiv që me konë edhe pjesë e struktura u të organizuara, ka qenë vjeshta e vitit 1987, kur une... 87, kur une jëmë... ka morë një kërkes ose për me hy në Lëvizjen Popullore të Kosovës. Për mes Fatmiri Stugu, taj ka qenë në Prishtinë, ka posë disa lidi, disa kontakte me student tjerë. Pra, aji u ka ftu për me qenë pjesë e Lëvizjes Popullore? Aji unë ka ofrua që t'jem pjesë e Lëvizjes Popullore të Kosovës. Edhe nga ato, kemi fillu aktivitetin edhe me shpërndarjen e trakte, me shkrumje në parullav në për rrugë, me, do të thëtë, me serë aktivitetesh... Cilat ka qenë parullat matë, cilat... po përsej Kosova Republikë? Kosova Republikë, policia dhe ushtria Jugoslave jashtë Kosove. Këto kanë qenë parullat dhe traktet që parullat pasaj gini? Traktet kanë qenë man detale, dhe të të traktet ka posë ndryshme, ka posë... I kini hedhë në për rrugë, apo i kini dërgu në për shpia, në për familje të nësishme? Po, si zakonisht traktet i kemi shpërnda në për fshatra, edhe në për qytete, në për shpijat jemi mundu, në për shpijat që janë ma patriotike, edhe kemi po përpjekje me shmong ato shtepi cilat mundën me ekspozu para pushteti ato trakte. Edhe mësë më nashku pështë, një farë, se edhe ato janë kemi pas me të numrune, nuk kemi pas mjaftë. E kështu... Pra, kjo ka qenë aktiviteti i parë. Filimi i aktivitetit ka qenë forma... Në Lëvizjen Popullore... Në Lëvizjen Popullore Kosovës, me trakte, me parula, po edhe me organizimin e demonstrata. Kur bini në kontakt ju me Adem Jasharin? Edhe, a është të vërtet që ju, pastaj, Adem Jasharin e fusni në grupin e ju, pra në Lëvizje? Po, kontakti me Adem Jasharin ka qenë... në 89-ën, në pranverë 89-ës, ose edhe ma herët, bëm një përpjekje për me organizu një demonstratë në Skënderaj. Në gjatë përpjekjes, pushteti veç kishë marë informacionit që dhëtë, edhe kishë bëni organizim bukur të mirë, kështu që na... dhe dvejta saj shumë tjertë i kishëm disa dhe mra pa që me iftu e populaten më na u bashku, shkum deri të stacioni autobusa ku ka qenë në Skënderaj. Ato, na u kishë vuni prit pe policis, mas autobusve, edhe e kapin këtë djallin Fatmir Istokun që e përmena, e kapin aj nuk mujtë me më shkut. One, disa përpelitje i bona dhe se mërëkën në bukur fort policët,
Një ka qenë Nifar Hasani, ka qenë një Rëm, një Pera ka qenë një Sërb, ai nuk ka insistu më më përposi majke pranga në dorë, kur të më blokojnë këta. Atëhere, një Musa Halimi ka qenë i Anstronikut, edhe një i vështëri se emri nuk ja di, ata më kanë kopë krahëve onësh. Po, e kumë liru dorën gradualisht pe i këti Musa se në krahën e djatë ka qenë, edhe ja kumë kopë gishtin këti Hasanit. Edhe, mendoj që ja kumë lëndu ko gja fort, se edhe elshej një brim, edhe e kumë gjire volin ato, se nuk... Ju shënin protestë edhe i armatosën. Pa, nuk isha i armatosën. Edhe në zora revolin, aj për para që më tha, që kep, aj pera ju tha, pazi ima pishtol. Edhe, kujdes pak, që ka po, pistolet. Po, pak më kanë shue, janë shliru pak, edhe atyre, këtët Hasanin që ato për mas mra, pa aje është kanë i shkurt, pa i furt, atyre e kum, ja kum kapë dërë në apet gjishtat, edhe më kanë shuaj, nuk e ka ditë që apë thetë kë, për mas se ma ka kapë tani, kur kum bombo të rjek revullin dërë, aj ma ka kapë edhe mongën e jaknës, dhe ju këput, më këput mongën, e dërës shmajt ma këputi mongën, edhe u shkputa, u largoha, mas në të farë në gjarje, kështë qenë Adem Jashari për koincidencë, se nuk e kemi informuar. Pra, ka po atë skenin e juj... E ka po skenin të, se ka qenë në të kunder të rrugës, kanë qenë të kafeterit që aja o ato, edhe aje e shes skenin, edhe i interesan kush ke aje. Edhe bënë disa pyëtjene në për njerëz, pasi që une i kisha dhe do një pan laush, bjen kontakt me ta, se i the dikush munën me njoft, ata një patë laush, nuhia nuhigeci, edhe i qënë i thetë du me takuat djallë. Edhe, po më thetë është i interesu një djalli prekazit, një burri prekazit me takuat. Mas disa ditësh e bom një kontakt me ta, bile kontakt i parë ka qenë Ademi u konën në nënë të djathimen, edhe a e shkoj armatosin një revolle, edhe kërë ollëm, e nëzur edhe i revolën, edhe one, edhe po thetë a banë me ta po revolën time. One kësha një revolët vogël, një shtatë shë... Tha edhe unë e këmë pas një tilë maherët. Ti thashë rrujë se e ka fishiko në tytë. Dhe me tha fjallë të para kanë qenë këtu, që i kemi në rrume ta. Pas taj ka vazhduhe kontaktet, edhe aje ishte interesuar me mu bashku, me bodi qka për këtë vend. Pra, aje më shumë interesoj që kushin i ju. Pra, e ka po një akë, po thejemi, trimëris të tuj, dhe pastaj interesoj se me vu kontakt, po jo që ishte pjesë ndë një grupi ose diçka tjetër, apo? Ma për para nuk ka qenë... Ska qenë një organizumë, nuk ka qenë pjesë e nëj organizatë. Edhe të armatosur mu balafaqu me Serbi. Ma për para nuk ka pas nëj kontakt ose nëj organizim që ka qenë... E ju i tregut se qka i një, pra? I tregut se i një pjesë e një visë. Gjatë ati kontaktit, na bom disa bisedat lira, tha, kam qenë aty nonën e kundërt rrugës, tha, e kumë po skenën që shë u përpelite me ta, tha edhe, po, pa të nevoj, po gjujshet ti, tha, e po ta njëtë edhe unë më përfshin në atë problem, ose në atë shërë, ose në atë balafacim. Tha, po, e po është që dole pej rëziku, edhe mo nuk insisto asë me ardhë, me të kontaktu, ose mu mundu me të njëk, me të taku. Kështu që na në kontaktin e dytë apo tretë, i kom të regu, i kom të thot që une veprojnë në kuadrë të Levizjes Popullore të Kosovës, dhe nëse e pranën, je interesu në atyre mundu me konë në shokt një organizate. Edhaj me knasije ka pritë. Por nuk hezitoj farë? Ja, nuk ka hezitu, se ka qenë një përsëni cili ka qenë i gatshëm me bodi shka për vendë rejti. Shka në kupton të mu bo pjesë një organizatë? Ka pas një betim, ka pas një antarësim, ka pas... Shka ka qenë, pra, që shka qenë formalisht, procedura e të bëmënit antari i Levizjes Popullore Kosovës? Po, mas pranimit... Gojarisht që pranon me qenë antari Levizjes Popullore, ka qenë betimi.
Pas betimit janë ko regullat cilat, ose para betimit janë ko regullat cilat duhet të përmbohen. Duhet kemi funksionunën në grupin nga tre antarë. Siguria ose ajo, si me thamë, mos deklarimi saj ose ruitja e sekretit është prioriteti i organizatës, se ne dim që në sajat sekret, në mos majtje e sekrete, kemi kanë rrashë shumë shumë këtu. Edhe, në dhe thamë, Ademi i ka prenu gjitha, po në atë vitë, në pranverë, kemi fillu edhe me aktivitete, cilat i ka bëha dhe ajë gjatë veprimtarisë tina, me shpërndarjen e traktëve, me shkruarjen e parullave. Pra, përfshi edhe Ademi Asharin, në këtunë, parulla, traktë e tjerë. Edhe Ademi përfshihet në këtë veprimtari të Lëvizjes Popullore. Ju u bot miqë për ati momenti, edhe qysh rodhen pasaj në gjarjet. Flitet shumë që atëherë, edhe pse pëthemi një celul nisje e diçkohit, që sot pra njerës të identifikojnë si UÇK, pra në atë kohë nuk dine se edhe ju e kini identifiku si tilë, apo vetën e kini identifiku ma shumë si njerës, si patriot, që dëshërëni mi a këthy edhe pushkën Serbisë, pra a kom cakë të, pra, apo edhe ju e kini pas qartë atëherë se që ka po bërni, ose ku ju qënë qaja rrugë që ja kini nisë me trakte, me parula, pasta e një armatos, edhe kini bo aksionet ndryshme. Përna edhe gjatë shkrurjes të parullavë, edhe shpërndarjes trakte, në armë kemi pasë me veti. Që zakonisht i kini siguru vetë, pra? Ato armë kanë qenë siguru në individualisht, gjithë njoni. Gjatë pregaditjes për demonstratat në Skënderaj, edhe në Drenas, e kemi pot nevojshme që duhet të sigurohemi që pjestartë ose gjdo demonstru si të në bashkan gjitet, mos të jetë i rrezikuar nga policia sërbe. Na nuk kemi mujt me mbrojt që mos më vro, por realisht e kemi dhonë i betim në rrasë se na vrohet një pjestar i që e kemi ftu na në demonstrat, një demonstrus nëse vrohet, atëhere na e kemi, jemi, mujtë them, jemi betu, që do t'ja morë, do t'i vrasim edhe na policinë, edhe nuk do t'ftojmë demonstrat tjetër. Po po vlasim për vitin 89. Atëhere, na të kemi vendos ato kushte, që në qoftë se na vritë dikosh, atëhere edhe na demonstrat tjetër më smeftu. Mas përfundimi demonstratave, na i vu i kontaktet veç i kishim, na ishëm edhe i shumbon i si shuk, të pandon, edhe gjatë këtune ta kontakteve që i kishim pasi përfundun demonstratat, e me ndum qka do të bojmë me kitë grupë. A ja vlin më shu, apo të vazhdojmë aktivitetin. Edhe atëherë na fillum me armatosjet matutjejme. Njëzë t'juj, pa, këtë në grupeve... Që ti grupi që ishim, naj se shumica nuk kanë posë armë gjata... A i bani mëndë kush kanë qenë grupe, pra, ose që konsiderën këto grupet... Grupi parë, i cili ka qenë edhe pra qëllimin e parë që e thashtë që jemi bon, ka qenë Adem Jashari, ka qenë Naim Keroli, ka qenë Sahit Jashari, Samil Ushtaku, Adem Nura, Fatmir Istogu, edhe Nuhi Geci. Të tëtë, këta janë kanë qenë njerës e parë cilët e kemi identifiku si bërthom në rast nevoje për kundervenje të armatosur. A gjeni kry aksionet në atë periudhë? Aksionet
Pra po flasim për aksione kundër policisë sërbe. Po, aksionet kanë filluar nga grupi jonë, kanë filluar 92-ën. Kanë vazhduar 93-ën edhe tutje. 92-ta ka qenë aksioni i parë që kemi marrë një vendim bashkarisht që të ballafaqohem edhe me armë kundër. Pra ju vetë keni vendosur kundër forcave serbe. Na kemi insistu vazhdimisht në organizatën tonë, Lëvizjen Popullore, kemi insistu që në mëna mbështetë dhe me i morë për siper dëbëmat tona. Po, si me themelimin e Lidhës Demokratike të Kosovës, atëhere edhe Lëvizjen Popullore e zuri një amulli, apo mujtë thëmë, sikur kur u vetë knaqen që është bon një pluralizm ose një e drejt e fjales, edhe ato na nuk gjetëm përkrahjen e mjaftush me sa kërkum na. Kështu që aksionet e para thuja kanë qenë tek 92-ën, pra 2 vjetë pas 92-ën, edhe 2 vjetë pas themelimit se mujtë të thëmë që ajo themelun 10-orë të 89-ës. Po, mujtë të thëmë që organizimin në fillim ka qenë pamiratimin e Lëvizjes Popullore. Po, e keni bo vetë? Po, e keni bo vetë. Ky grup? E keni bo vetë. Bëhet fjallë për aksione në Drenicë, apo edhe për te i Drenicë? Aksione në Drenicë, po, kemi pas edhe përpjekje edhe në përvenat të ndryshëm. Kemi pas përpjekje edhe në Mitrovicë. Kemi pas përpjekje edhe në Drenasë. A keni vepru si grup, apo jeni ndo? Po, na, ishëm pak, po, shumicën e hera o jemi ndo në dy grupe. Ademi e ka marrë një pjesë të grupit, kurse një pjesë tjetër kemi, jemi ka une me disa shokë. Jusë keni pas asë një përvoj u shtarake dhe në atë ko, përveç një vullnetit edhe ato që ka keni mujtë me ushtru, po themi, ose mrana teritorët sigurta, pra në për shatrat e juja. Po, në përvoj u shtarake me të drejten nuk kemi pas, se unë asë ushtrinë në Jugoslave nuk e kam kryu. Shokët e mi kanë posë pjesa dërmuse, kanë posë ushtrinë e kryenë, si që është Ademi, Samia, Ilazi. Këta kanë posë të kryenë? Këta kanë posë shërbimin e kryenë, shërbimin e shtarak. Unë nuk e kanë posë, edhe ato me vedije, ju këmë shmongë edhe këmë, dhe tëtë nuk ju këmë paracitë ftesës tyne. Të 89-ën, jo këmë këty ftesën, që më kanë ftu për shërbim o shtarak. Mirë, kur në momenti, prapë, kur kë grupi, prapë, që po qujmë Bërthoma Ushtrisë Qlirimtare të Kosovës, ftohet për ushtrime ushtarake në Shqipëri. Pra, jenë shumë diskutushme, kësha me dash pak mu mundalë të kjo pjesë. Po, ftesën për ushtrime ushtarake e kemi marrë dikon në, më të thamë, në fund të torit në ndorë. Cilët vit? Apo në të torë, ka mundësi, do të thëtë në 91-ën. 91-ën? Po. 91-ën, ka mujtë me qenë të tori i 89-të, e 91-ës. Prej kuj, zotin Nura, kush, pra, kush juftëj? Ofertën, apo ftesën e kanë mendoj të e dit ata veprimtarin ose grupet e ndryshme edhe të e po që veç po vjen drejt kalimit nga demonstratat në luft. Dhe që ka shqiptarë që jenë gatshëm. Edhe që ka shqiptarë që munën me konë të gatshëm. Atëhere, ftese këtë kërkes ose mundësin e kanë ofruë është Lidhja Demokratike e Kosovës. Lidhja Demokratike e Kosovës. Për mes Ministrisë Mbrojtjes? Për mes Ministrisë Mbrojtjes, Ademi ka posë dhe kontakte me një me dëshokë në Zvicër, mendoj që edhe Rifati ka kontribu
në këtë drejtim, pasi që i ka pos edhe ai do kontakte po në Gjermani, edhe na ka ardhur si mundësi nëse dojmë jemi të interesuar. Atëherë, kjo i ka ardhur Ademit. Përmes njerëzve të LDK-s aty në Drenicë që ishin? Përmes njerëzve të LDK-s në diasporë. Diasporë. Po, jo në Drenicë. A mund të flasim me emra? Pe diasporë. Nuk muj e thëmë përpos e di që ai një vllai i Zymer Berishës, Ymer Berisha, ai ka pos kontakt edhe me Ademin më përpara. Po që kanë qenë njerëz të LDK-s, po njerëz të LDK-s. Edhe ne na veç i shumë të gatshëm në atë kohë me morë një hap tillë. Na baj shumë përpjekje edhe vetë me në format ndryshme me u pregadit për luftë. Bile është mujta potencoj është një vend ato ku e kemi pasë dhe si poligon të gjujtjes, atë poligon e kemi përdorë në fillim me disa shok tjerë, që ka qenë mes të fshatra të unë edhe Mikushnicës edhe prekazit ato, si poligon edhe kemi përdorë për gjujtje. Kemi gjujtë me armë ndryshme, kemi gjujtë në atë poligon. Kër në ka ardhë aje mundësi, atëherë kemi pasi mundësi shumë të mirë me shku me ushtru në Shqipëri. Pra Shqipëria në të kohë, për njerës që për nëndikin, ka qenë ende vend komunist. Pra ende para pa vendos për pluralizm politikë, cili vendos pra bëhet në 92-ën, pra po flasim në të kohë, në Shqipëri ka qenë Ramiz Alia, ka qenë sekretari parë. Po, unë ato marveshjet e tyne nuk më i diskutoj, për asyri se nuk jem... Po, ajo është e vërtet që ende ka qenë regjimi ose pushteti komunist... Nuk ka qenë Ramje, pra i dëpsum, zbët kjo për një... Ramiz Alia ka qenë kryetari i shtetit, edhe atë kur në ka orë neve kërkesa ose mundësia, ne ka qenë kohë shkurt. Edhe s'kemi mujtë me i bo përzidhin e duhur të njerëzve. Na kemi shku të ata djemë cilë të kanë qenë në demonstrata pak ma aktiv, ma të zeshëm, ma vulgar, ma të entuziast. Edhe ata djemë jemi mundu me i identifiku edhe me i ofru atë mundësi. Një pjesë për tyne e pranun atë kërkis që u bashkun me Ademin edhe shkun në Shqipëri. Sa më vetë kanë qenë? Pa, në... Kanë qenë pej rrethët ndryshme. Kanë mujtë me konë dherit në 30... Pra bashkë me Ademin Jasharin, që ai grupë që kanë shkun? Ju nuk një qenë në këtë? Jo vesh pej Skenderoj. Po, edhe pej rajoneve tjera. Organizimi i tyne që ka pas shtrirë në tërë Kosovën, ata kanë qenë në përfshirë, thuja, ose në për gjitha komunat e... e Kosovës, nuk muj, bile ka posë edhe nga Macedonia, ka posë... Ju nuk shkut në me grupë, duke lonë me shku herën tjetër. Une nuk shkua, për arsye se na e bënëm një grupë, si stash shpejt e shpejt, nuk mujtë me bëni përzgjidhet si mas dëshirës tonë, dhe une unala me hullumtuë disa njerë cilët janë ma të shkatë, ma... tremëria nuk ju mund gënë, edhe kështu që u koordinu me Ademin që ajnë në të shkon në grupin e parë, në grupin e dytë do t'jem one që do të shkoj për ushtrimi. Sa ndajten ata në ushtrimi atje? Ata ka nejtë, po, ushtrimi intenzive kanë bo dikun një mujdit. Kanë shku pjesa dërmuese apo të gjithë, kanë shku me aeroplan, dikush ka shudzun është edhe mundësine e shkurjes me mjetë e tjera, me tren ose diqka, kanë shku në përëndim së pari. Pra pastaj... Pastaj pe i Zvizre, Gjermanije e këtyne, ata i kanë zbritë në teritorin e Shqipërisë si grup. Edhe ato të një kanë... Si grup, pra kanë ardhë në Rinas, apo ka jenë... Po me sigurin Rinas, po ka mundësi që edhe naja që nuk ka posë mundësi në Rinas kanë shku edhe me mjetët tjera. Po me rëndësi, në dotën e caktune kanë mërrit gjithë si grupi
që e kanë planifikua ata kush me qin, edhe i kanë fillu ushtrimet ushtarake atje. Atje kanë bërë ushtrime ushtarake intensive. Ku i kanë bërë? Nuk jam i sigurt, nuk të dajë ti dikon ushtaj, po nuk pjese... kujtohet, për momentin nuk pëm kujtohet e kazerman cilën kanë zhvillu stërvitit ushtarake. Po, kanë qenë stërvitje shumë intenzive. Po thëmë, qaqë më kanë, jem fasionu kur i kumpo, se jem i dalë tani kur kanë orë për atjet, mas një kuë erdhen edhe të unë, e dilë shumë në mbromje, dilë shumë në shetitje, edhe në, ose në përmanë me më shliru, me pushu ka pak, se nuk më shumë e bo dhe levizje ditën shumë. Edhe një mbromje dëllim atje edhe i njësi dhe disa salt apë i bon vetë ademi. Edhe po bese qaqë unë që diti, se unë një shumë me kona, edhe atë shkathësin për nga dishmerit në zirë e starmeve dhe i këshumë praktiku edhe konë. Paj me disa zigzak edhe salta që... Po duke që ishte stërvit. Po të thëmë, umë që diti që një djallë 20 vjetë dhe është problem me i bon atë u. Aj kësh pas më rrish shumë gjatë atë në stërvitje atje. Ja, aj, po i gjithë grupi. Ska qenë shumë i vjetër, asë atër? 34 vjetë të është? Nuk ka qenë, aj ka qenë 10-11 vite para mi... Nuk është në i moshë që... Pa duke që ishte stërvit? Ishte, i kishë bon në stërvitje shumë të mbreslënse, si të thëmë. Ju nuk shkut pasaj, pra, dhe ato që bisedu më herët, pra, thatë që grupi parë, ka qenë grupi Zahir Paezitit që ka shku, grupi i dytë që ju keni mëndu që është grupi parë, ky, pra, grupi Adem Jasharit, kurse pasaj nuk vazhdojtë, ma, nuk ka ma grupe tjera që shkojnë. Na nuk, për neve ukon, nësë kemi ditë që ka posë dhe na i grupë tjetër ma përpora. Kështu që tek ma vënë, na e kuptum që ka qenë grupi parë, ka qenë grupi Zahir Paezitit me rrethin, me një rreth tjetër që e kanë krysë tërvitet ma përpora. Të një ademit, me ndoj shumë grupi dytë, me ndoj shumë nga ona jënë që do t'jem une. Aj nuk vazhdoj matutje, pasi që u ekspozun emrat e tyre. Pra shumica për atyre që kanë shku, pas taj merën vesh në Kosovë, se kush kanë qenë. U bon një kontrol të pjesa dërmuose aty në njerëzve që këshin qenë pjese e organizimeve atje, e stërvitje në Shqipëri. Kështu që na ajo ndërprej. Jo që nuk ishëm shku në aprap, pa ajo ndërprej dhe mon nuk në u dha, nuk u dha më mundësia, nuk u dha sinjale që mund të vazhdojët ajo. Pas që ndodhi 30 vjetori në atë njëtës... Qa 30 vjetori në atë njëtës? 30 vjetori në atë njëtës është rrethua familja Jashari. Pra që sulmi parë ndaj familjes Jashari? Familja Jashari dhe të tëtë... nga policia dhe forcat sërbë. Edhe ma metëm pa mujtë me shku, ashtu aktivitetin tani dhe ushtrimet pastaj i kemi vazhdu edhe na në mes veti ose vetë me vëllnetin tonë. Jenë disa fotët tujat në Tiranë bashkë me Adem Jasharin, pra ju keni vazhdu pastaj edhe misin, edhe aktivitetin me Adem Jasharin, pra, është kjo një për i fotove që është tek universiteti. Pra, ju jeni bashkë me të komandantin legendar. Më thatë që keni të qëndru bashkë me te, pra, ju dytë një kod gjatë në Tiran. Dukë përpjekur që të vendos një lidhje, apo për qëfar, pra, qëndru ka gjatë. Pra, jenë edhe këto fotot, ku tash këtu është edhe Kadri Veseli. Pra, ka qenë bashkë me ju Kadri Veseli në Tiranë në atë periudhë, apo i një taku kështë? Ja, Kadria ka qenë në studime atje. Edhe, kur kemi njëse na në... Ka qenë në Komës, po. Nëndorë 92-ën,
Na vendosëm me dal një grup me dal në Shqipëri. Në këtë grup kanë qenë Samia, Sahite, Ilazi, Fadili, unë, Milazim Miftari edhe Bajram Miftari. Këta dy janë dëbequkut, këta dy të fundit. Qëllimi jonë ka qenë shkurja në Shqipëri edhe armatosja e pjesës dërmuset të tyre, kurse une edhe Ademi kemi pas qëllimin të vazhdojmë edhe në Perëndim. Në Perëndim për arsye të kërkesës për mbështetje edhe për masivizimin e njerëzve rreth nesh për një luftë apo për aksione të armatosura kundër forcave serbe. Pra keni tentu me gjithë pra njerëz që ju mbështesin me kërku për krahjen aksionet e juja ushtarake. Me shku, me kërku për krahjen. Kënde kërkonin, e kërkonit. Pra, na... A keni pas një autoritet në LPK, pra cilit dëshënit apo në LDK, në qeverit përkashme, pra ku i kishe identifiku adresa për me kërku për krahje, për fillim të luftës? Në atë kohë, une i kisha disa kontakte që i kisha pas edhe në shpinë time njështë gjatë periudat ndryshme në shpinë time si ilegal që i kishin qëndru të kun. Ishte Ali Ahmeti, ishte Sabri Keqmari, ishin njësër njështë që cilët une i njëhja. Edhe në basë të kësaj, une insistoja që të shkojmë për mes njerëzve të levizet populore të kontaktojmë me njerëz të kyç që të morëm një mbështetje. Po edhe nga ona LDK-s kemi pas qëllimin me i takue Ademi që e njëfte i Merë Berishën, tani më karo më tiron me njëfte dhe one, me njëfte i Merë Berishën, edhe gjithat strukturën e qeverisë përkohshme ose të ministrisë mbrojtjes që të t'ju tregojmë qëllimin tonë edhe kërkesa tona për një pregaditje për ballafaqim me forcat serbe. Disa muaj edhe sa mora vesh, pra Ademi Ashari ka taku vetëm Bujar Bukoshin. Na e kemi taku edhe Gjavit Halitin atje, kemi taku në fund e kemi taku edhe Bujar Bukoshin. Bujar Bukoshin jemi koordinu me Ademin, une isha pak me një flam edhe unale se na kemi banu në shtepin e oficera ata jo thajshin në bus të Leonës, të Ministria e Punve Tjashtme ato është... Shteti Shqiptar ju pa të dhonë në shërëgjim ato? Shteti Shqiptar në e ka ofruat mundësi, sa tu s'ka pas mundësi me shku dikosh tjetër. I ju kini qëndru gjatë tolë, ku është bashkë me Ademi Ashari? Shtepin e oficera, na jemi shku si grup i përbashkë në fillim, me gjitha ta që i përmena ma por, pa ata u këthyn, me të mveqën Ademi edhe unë, a i kemi banu një dhëmë, dikun 4 muaj dikun i bjen ashtu. Dhe shkoj vetëm Ademi, shkoj në takim e Bujar Bukoshin? Shkoj Ademi e takoj në përfaqësinë e Kosovës në Tiranë, ato që ishte pranë muzeut, ose mrapa muzeut kombëtar, edhe e takoj me kërkesat qarta për mbështetje, me armatim, pajisje, edhe i ka treguë që na jemi një grupë, që jemi të gatshëm, me fillu organizimin, me fillu sulmet, ndaj forca o serbe, cilin veç që na e kishim një, tash e kishim veç një që kishtë ndodhë, ma përpara se me shku atje, edhe ja u prezentojnëm që na jemi të gatshëm, në gjdo ku, në gjdo moment, me konë në balë të culmeve të përpelitje o për shlirimin e Kosovës. Në cilisht e aja qëfar ju tha pra Ademi prej fjallëve të kryeministrit Bukoshi? Ademi
Po na ishim mësue pak a shumë me fjalë të mëdha, kur u taku më erdha dhejme në atë venin ku bananin bashkë, edhe po thëtë e bon u takuva, i ashtruva kërkesat e mija, i kërkova qka kemi nevoj, edhe kryeministri, asë është kryeminister në ekzil Bujar Bukushi, e u informu, më ka premtu që do të keni mbështetjen me armatin, me pajisjen, me çdo gjë që të ketë nevoj, grupi juaj edhe grupi në rritje, na do të mbështesim. Pra në një mënyrë edhe Bukushi dëshiron të... Pa rezervë do t'ju mbështesim. Luftën. Bujar Bukushi i ka thonë këto fjalë Adem Jasharit, që na do t'ju mbështesim me gjitha mundësi që i kemi. E mundësit e ty në kanë qenë të mëdha. Realisht, mas jemi i këthy na, nuk ka ndodhë një diska e tjilë. Pra s'ka ardhë kur farë mbështetje? Na, nuk kemi pas as për LPK-s, as për as një mbështetje nuk e kemi pas. LPK-ja para se kur ka në mes të vitit 91, ne e ka nëfru një mitraloz. Një mitraloz i cili ka pështu edhe është duhet tjetë ose në muzi ose dikun aj mitraloz që e ka posa dhejmë. Edhe me atë mitraloz jemi të fotografun edhe në për... Përshkak se ka shumë fjallë, pra që kanë dërgu ndihma, po s'ka në ardhë, pra, a ka pas mundësi në atë kohë, pra, po flasim për filimin e 90-ave, edhe më kështë përdojnë këtë njërë, pra, mas më ardhë të ju, pra, që ishit bërthama e asaj që më vonë, pra, njët si ushtri që lëmëtare e Kosovës, po gjatë rrugës, duke pas parasysh, krejtë që këtë aktivitet e zhvillohen konspiracion të plotë. Nuk jam i prirën mjë besu aty në që kanë mujtë me ndodhë në atë ko. Në atë ko, gjithë njënë në tash të e bazua dhe në vetën, që na kesh mundësi që hinë më bërqë, dikun për me bleni orë, me përdurë për qështjet të përbashtë. E të e di tash atë ndini ose atë sakrificës të grupit të unë, nuk e besej që ka posë mundësi dikush me morë një mënedhë ose një lekë edhe me përdurë për diska tjetër mos më ne ofru neve. Nuk e besoj këto. Nuk ka norë. Po Levizia Populore në atë ku ka qenë e dopt financiarisht. Edhe po të thëmë një pjesë dërmuse e njerëzve tanë cilët ishin të burgosur politik, ishin akterë me një karjerë të bëjshme patriotike, u bashkun në LDK. Edhe, si që thash, është drejtë që u vetë knaqëm, apo pritëm që apo ndodhë për LDK-së edhe na... Por në kërë nuk kanë qenë shumë theksu me këtë ndasit, apo? Pra edhe ju, pra nuk e që e kini po armisisht LDK-në, ose në fakt shumica prej... ose shpesh kur dalin disa gjërime të familjes Jashari, pra duket aty një kalendar, një foto e rrugoves, ose diçka e pastaj, është spekulue, është interpretu njëra ndryshme, po flasim për fillimin e 90-ave, nuk o që kanë qenë në ndarje shumë e modhe. Ja, nuk... Ja, shumë e modhe, po s'ka pas ndarje. S'ka pas fare. Nuk ka pas ndarje. Une vetë, me gjithë grupin, të e përfshi edhe Ademin, komandantin, i kemi morë ato formullart për antarësim në lidhën demokratikët Kosovës. Për një antarësu? Ju. Si një antarësu? Nuk jemi antarësu. Nuk jemi antarësu. Se nuk u antarësu? Nuk jemi antarësu, se si i kemi përka... Këtë qenë pjesë e Levizis. Këtë shimë një organizimi tjetër. E pse i morët e tërë? Na kemi antarësu e njerëz në LDK. Pra ju i kini antarësu njerëz në LDK, po vetë nuk kini morë. Na kemi shpërnda ato formulartë edhe i kemi mbledhë të lidhës demokratikët Kosovës.
Mu më kanë ardhë nga një tjali a gjestim në Prishtinë, që është Muhammed Nura, i ka prunë për e lëftës, edhe unë i ku morë, edhe ademit i ka nërdhë dika, edhe i kemi shpërnda njerëzve që ne të antarësohen në këtë lidhën demokratikë. Lidhën demokratikët Kosovës. Mm. Pasi që Levizia Popullore kishte tjetër kriterë, Levizia Popullore u dashke me pas kriterë, matë... Pra që ka vepru në ryshe, pa, ka vepru në tjetër aktivitet. Në aktiviteti ka qenë tjetër, konspiracioni ka qenë i thejlë, na, edhe e kemi bo atë shërbim për Ledeken. Po, si në këtë fatë pra që në mbet, si u gjatë Kadri Veseli, a keni një ofë ma heret? Po, pra, këtu po të regoj, këtu na para nisjes për Tiron, e kom taku edhe Hashimin, Hashim Thashin. E keni një ofë? Po, Hashim Thashin e kom një ofë në të nadhejten. E keni taku në Kosovë? Në Kosovë e kom taku. Pasi që ato e këshim si ndër lidhës të grupit tonë edhe të qendrës, me kreret e ose me kreret e televizijës popullore cilit vepronin pra, brenda vend. Juj, ku ka po pjesë edhe Adem Jashari dhe tjerë, të keni pas Hashim Thaqin si ndër lidhës me kreret e LPK-s jashtë. Po, pasi që të tregova dhe ma përpara ka qenë Ajfatmir Istogu i cili u burgas. Edhe me burgosin e tina, aj ma e hupit drejten me qenë pasi që ishte në nënveshgim, nuk unë e kërkova një rrit tjetër për me majtë kontaktet me qendrën, edhe atën ma ofru në Hashim. Se shpesh i kanë thonë, kundërshtarë politik, zotit Thaqin se asë që ka njoft, Adem Jasharën dhe të tjertë, pra, ja kanë muhu edhe këto që e ka pas. Pra, ju që pëthoni që ka qenë ndërlidhës mës grupit ju i dhe krerëve të levizës në diaspora. Po. Pejtë në dhejtë se ka morë atë rëll Hashim Thaqin. Ka qenë ndërlidhës i unë i deri. Ku ishim... Pra, e takut Hashimin në Kosovë? Hashimin e takum edhe i thash në do të e morëm një rrugë në Shqipëri, qëllimi jonë është ky, do të dalim, do të insistojmë të bëjmë kontakte me njerëz të kësë lëvizjes popullore, edhe të kërkojmë mbështetjen nga të gjithë ata që janë të gatshëm mbrëmë mbështetje neve për luftë të armatosur. E më ka sugjeru, kur të shkojsh atje, e kam një mikë, është Kadri Veseli, une nuk e njeja dere atëherë, është një mikë i imi, të propozoj me taku kur të shkesh ati. Edhe na pej këtujt fillu me disa kere si grupë, në për shtime kalum në kufinin Malzik, po dhe me thamë Maqedoni Kosovë në Elezhan, vazhdojmë tutje, në Shkup i bënëm një 3 net të një Isa, ishë një shok i cilin e njefte Ademi, ma përpara, e ato i bënëm 3 net, pe atujt vazhdojmë në Tiron. Kur shkum në Tiron, mas 2-3 dita, së mujta thamë që ka pas java, e kontaktova edhe Kadrin. Dhe tërë ato, unë njoftëm edhe me Kadrini, unë njoftë edhe Kadria me gjithë grupin tonë. Pra, aty unë njoftë edhe Kadriu me tjertë, me Ademi Jashari dhe tjertë. Ato unë njoftë edhe Kadriu me Ademin. Kadriu ka qenë pjesë e LPK-s. Edhe me grupin tonë, po. Pra, edhe kohën kur e kini taku. Kadriu ka qenë me siguri edhe ma herë. Edhe ma herë, po që funksionimi i grupëve tërë ka qenë i ndonë, pra 3-3, pra nuk o që e njoftë gjithë kush ka qenë pjesë LPK-s me njëri tjetër. Me tjetër, po. Ajo ka në kufizune për pas në tre persona ke mujtë me njëft për pas ti, edhe tre tjerë. Para se me hynë në mision, i tregove disa foto, pra ne kemi pa, po nuk është që e kena identifiku ndë njëherë. Ajo që ju e qytët si emblema e pare u shtërisë që jenë tarët Kosovës, kësha me dashë mi pa disa foto, pra ku jenë ju, Kadri Veseli, Samil Ushtaku, Adem Jashari dhe tjertë, që mbani të lidhur në
në kokë apo në pushkë. Pra, ni, po themi, kjo, po ndoshta te foto tjera shifet më mirë me shqiponin, pra, kjo. I keni bo vetë, pra, po besoj i keni improvizu, i keni konsideru si emblem të parë të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Po, këto, pa... këto e kemi dizajnu, unë e kom dizajnu në Tiranë, kur ka qenë nëndore, dhjetore, ose fundi i vitit 92, kjo ka qenë emblema e ushtrisë të Kosovës. Se në fillim, na e kemi qujtë ushtria Kosovës. Ju vetën e keni qujtë ushtria Kosovës. Edhe në cepin, në dy cepat e përmasëm, ku lidhët, ka qenë inicialet e gjdo njonit, cilit e vendosë këtë emblem, dhe në anën tjetër kanë qenë inicialet e ushtrisë e Kosovës. Që kanë qenë? Ushtria Kosovës. UKA? UKA. Okay. Këtu i kemi pregadit ose... Ja, shkojmë edhe me fëtën e parësamit e shtakut dhe tjerve që jenë me një njëtën emblem. Se na gjatë aksione, na nuk kemi preferu me morë dokumenti. Aje mundet një dokument me tronë në vend gjarjes dhe identifikuash... Pra i kemi mbajt këto... I kemi mbajt këto për arsye se gjithë njën e kemi mendu që na gjatë aksionit edhe mundet më vrodi kush. Edhe në qohë që vritet dikush, atëhere në të dihet kush po vritet. Edhe mos të thujnë që ka mujt me konë kë nëj ulltari rastit, apo nëj solm individual, po në të dihet që është një emblem, një grup i caktu, një cili identifikohet me këtë shkronja edhe me këtë emblem. Kjo ka qenë emblema e parë e ushtrisë e Kosovës. Interesant. Se nuk e kësha ditë, në fakt, kërë kuptut për, ose kërë patë emblemin ato që njojim sot, pra si ushtria qytetërore e Kosovës. Edhe këtu është kadriju me njëtën kadriju e seri, pra me emblemin e parë, si që vëquni ju të UQK-së. Po. Kërë gini po? Po, emblema e... Po të kam drejten në... Me po, une e kam po tek në fillim të luftës. Emblemen e ushtrisë lirëmtare të Kosovës, une e kam po vetëm në fillim të luftës. Ma heret nuk më ka rastis me po. Ka njësër, pra, në fakt e kam dëgju edhe zëtë në thaë që sa ka qenë Kosovë, pra, duke fol që ka pas variantet ndryshme, pra, njerë që me qenë su identiku si ushtri, si një siti, pra, këmë harru në fakt, edhe emrin e një pëjtë ramëve që nëse nuk a bëj, pra, Recep Mala, përmenë si një siti Recep Mala, ose kështu diqka, pasta ju thatë që ka qenë kjo emblem, dhe në fund që rezultan me ato që është, pra, që është ushtria që lejmëtare e Kosovës. Po, emrin se besoj që ka qenë i rëndësishëm për ju, ka qenë i rëndësishëm aktiviteti. Na kemi insistu vazhdimisht edhe ju kemi po presion që në të mirën për siper aksionet dhe të bëmë atë të unë. Pra keni kërku që me mu identifiku? Kemi insistu në Levizjen Popullore, edhe në LDK-n, kemi insistu me i morë për siper. Si janë kod gatshëm. Atëhere na u dasht me kriju edhe na kemi bisedu edhe për këtë krijesën tonë që shpiquim. Na kemi pas debate aty me qujt, me alon emrin identik si kur ira e Londës i ka qenë. Pse? Pse, ajo është ushtria për lirin e Ilandës, a që është quët. Edhe na kemi mendun që ufëse e kopijojmë, atëherë mundëm me kryu një anëmik të pa nevojshëm Anglia më së nga përkro. Me diqka tjetër, po. Na i kemi debatu këtu, edhe për atë arsye, na jemi fokusu në ushtrinë e Kosovës, edhe ti e pe dhe fotografi në e ma parëm, e pe në uniforma ushtarake janë ata. Homza është në uniforma ushtarake, na kemi prej
uniformat pej qadrave që ju kanë thonë ma përpara, që ju theshin shatërska krila, ti nuk e manë me anë ato. Kemi prej gjamadona dhe kemi prej pantalona. E nësi kemi prej ato për medalë me lume të. Kafijqave. Me lume të. Jo. Në ato i kena prej për mu identifiku me ushtarë. Edhe herat foton tjetër ku jeni, pra, foton tjetër ku është Kadriu, Hashimi, Adem Jashari, edhe një person tjetër, nëse nuk e di ajni ju këtu, ju. Po, unë jam ajnë në onën e majtë të Ademit, në onën e djathtë është Hashimi. Këtu për para është Kadriu. Ku keni bërë këtë skollë? Këtu kemi bërë, ja, këtu është në shkollë të qati hotelit të oficira në Tiron. Pra jeni bashkë në Tiron? Po. E atje, edhe tha që është me armë, edhe tjirë. Pra, që është në fakt, nëse nuk ka bëjt, tha që ka këtë foto me Adem Jasharin, edhe një foto tjetër. Pra, atë foto, ajo foto që është Adem edhe Hashimi, ato e këmë shkrej punë. Atë foto tjetër. Që janë bashkarisht. Edhe ajo foto... Fak i kanë thonë që është falsa ajo foto. Ja, nuk është... E këtë gju? Ja, nuk është... Po, e këmë një. A ju e këni bërë? E këmë dëzhu, atë foto e këmë bërë. Pra që zëti tha që e ka dorën mi krabi, le është shumë duke si dorë e gotë, që pse me imë rideri, atje po është... Fakte dhe i ka gjymëtyrë të gotë. Unë e këmë bërë edhe atë foto e këmë ofru, unë e hashim tha që, saj nuk e ka posë. E këni bërë përbësejnë Tiranë edhe ta? Aje, po, në dhëmë ku kemi banu unë edhe Ademi, janë orë këta në vizita të të nërë, kemi bisedu edhe kemi shkrepa. Pra ju keni shkrepa të fotografi? Atë fotografi, edhe në familjen temë është rrujt aje fotografi, para luftës, gjatë luftës, mas luftës jakëm... Që ka thoni për ata që shpesh ja kanë vunë në kontestim, zotit tha që trimnin... E në dheta, pra po flasim për ju, ose aktivitetin e hershëm në ushtri qëllimtarët të Kosovës? Pa e, qërë, gjitha herë dikush del me thonë që sështë. Kjo fatër? Pa, këtë fatër. Pa në dhumën ku kemi banu, una ademi në mase 4 muj, është bile këtu ku janë, është kreveti ademit, është në krevet ademit janë tullurën. Okej. Këta... Gjdo herë del një dikush që e kontestën një diska. Këto janë, kanë fillu e si kundërshti politike, po tani njështë i kanë morë të dashtë mësme pranu një diska tilë. Këto janë faktet cilat nuk mundi më hanë kërkush. Tu përse kapelin e ka të ushtri shqiptare. Po, se këtë gjenë edhe në ushtri, në shtëpin. Po, në shtëpin e oficerëve. Oficerëve në Tiranë. Do pasaj 5 marsi, pra, kur fillon sulmi, ndaj, pra, përshka edhe imi mbledhëtën, që është përvjetori, pra, kur bije, pra, ndodh aja që shuhët, përthuj se gjithë familja Jashari, e në fakt që prej ati momentit, shqiptarët ngriten edhe fillon lufta e armatosër. Ju nuk një qenë në Kosovë në atë periudhë, një qenë në Gjermania, po. Qysh e kujtëni që ato momente, ose a keni mbajt kontakte, a dini diçka, po themi, prej kontakte të fundit të uajat me Adem Jasharin? Në kontaktet e funit i këm pas 94-ten me Ademin, mor nuk këm pas nëj kontakt, asë për pas fjallëve që janë për cilë për mes tjerve, për shëndetje, ato qëllimet, organizimi. Kjo është një datë cilën e kemi pritë, e kemi pritë që një ditë si që ndodhen edhe dy sulmet, jara më ndodhe dhe i treti. Edhe e kemi mendu që mundet më vra Ademi, mundet më vra Hamza, mundet më vra edhe dikush tjetër aksidentalisht në familje, po për që shkon aj terror apo aj brutalitet i pushtetit derin atë mos sa të përpi që ta zgjesoj një familje tërë, po të thëmë drejten nuk e kemi besu, nuk e kemi mendu.
por që të shkon deri në atë mos të zgjesimit familjes komplet nuk e komendu. Ajo, unë ne kemi prit me shumë dhimbje, me shumë angth që apo ndodh edhe prej momentit që e kom marrë lajmen, a i ka qenë veç koha e pregaditjes për me më këty në Kosovë. Edhe me njëherë mas ati lajme që e kom marrë, i kom kontaktu Samuel Ushtokun, i kom kontaktu Kadri Veselin. E gjithë atë elit të njerëzve që kur po këthejmë, cila është data që po koordinojmë dhe të këthejmë bashkarisht. Edhe gjithë njoni e ka posë sa ma shpet që të mundëm me hymë rana. Të Sami jem shku edhe fizikisht, jem shku e kum taku. Sami jem ka qenë në Gjermani. Sami jem ka qenë në Gjermani. Kadriu në Zvicër. Edhe se kemi posë një distant dikun 500 km, jem shku edhe jem këthy gjatë ditës. Kam insistu me taku edhe femin, po femi jo veç kish... Femi ladrot. Po, se ata kanë qenë me ma ofer njën e tjetërit. Me Sami në koordinum që po e jetësëm, aje ka marrë rrugën me mjetë transportit në për rrugë, edhe me anije, one me 8 mars kam hypë në aeroplan në Amsterdam. Për arsye se une nuk kisha pasaport më kompliku e dhonja e azilit, përshka këse e kishë përdur një përsën, e kishë përdur një dokumentimin për me hy në Gjermani, një dokument cilin jalash Rafet Rames në Shqipëri, pasaportën në Shqipëri, si jalash ati që në dispozicion që jaj me fluturu me ta, po ja ka morë, ja ka kishë përdur një përsën tjetër, e u hi në Gjermani me ta dhe ma komplikoj, edhe nuk më posë ma e mora pasaportën e Sabri Keqmorit. Me pasaport Sabris nuk u dzoha me fluturu pe Gjermanije. Me pasaport Sabri Keqmorit kjo dhëtu, tash ambasadorit tonë një puni. Me pasaport Sabriot, aj ma ka pru vetë, edhe shkova në Amsterdam, në qëjnë e vla që është në Gjermanije ende, në Naimi, pe atuit kam fluturu vetë i dyti, edhe është interesant kur kemi shku në Europë, që i kemi që qantat e këtu për kontrol, nuk në e kanë kontrolu fare. Këm pas një thikë të mirë ato, këm pas dëdurbi, këm pas uniforme në shtaroke, edhe nuk në kanë kontrolu, tha e dim ku për shkoni. Kur jem shku të tiketa që në i murë, në një vajzë, në orej, ju orej fatë në luftë, me 8 mars... Që shpikot kjo? Në aeroport të Amsterdamit? Në aeroport të Amsterdamit, unë ka urue fatë në luft. Atër du të me pytë Sabri Keqmorin. Jo, nuk... E, pa, ato nashta... Po, në basë në gjarjes që i kishë ndodhë 5, 6 dhe 7, ishin informuar për situatën në Kosovë dhe ata. Edhe atë, kur e kanë po dërbit në qëndë, uniforme, na qizmet veç i kisha në kom, për arsye se s'kisha nevoj me i majtë dy parë këpu, se ja që të qa qizme me matë më i shkadua, uniformat s'ka na guzu me i vesh rrugës. Edhe të e po atat bagajin, edhe të e ditë që një flëksi madhe njerëzve hyri, bëjke përpijeke për me hyrë në Shqipëri. Ja morë në në nasë, edhe jemi taku me Kadriun, me Hashimin, me gjithë atë, me Skender Krasniqin, edhe një kjo pjesat cilt unë gjithëshëm me zveti. Kemi bon një natë ato edhe jemi shkuj, kemi pastru dhe armë një podrëm që ishin të konzervuane, armatim, edhe atë armatim thanë e ka Leon Luani, Luan Haradini. Në Tiran. Aj e ka grumbullu atë armatim. Edhe shkum Mitrëleza, kishë post
të kalibra të ndryshëm, si që thajshëm në anisinësha me mitraleza, PKT-ja, të ndryshëm. Edhe i morëm disa armë edhe i pastronim ato, përshkak me i pregadit për grupin që e të shumë të nesërmen për kufi. E une i zgjodha tri armë ato që ma markemenje që muj i fusë në Kosovë dhe që më shërbejnë, edhe tjera të gradualisht tani gjdo njoni është furnizu me ato armë. Na në atë grupë kemi qenë dikon derin në Kuks, apo derin Bajramcur realisht, kemi qenë dikon 34-5 vitë. Por kur hymë në Kosovë, ata më unalen si logistik me i prit tjertë, kur të vinë ato, më ja usiguru venin, më ja usiguru ushqimin ato, na me hy, jemi hy në Kosovë, dikon 28 vetë, grupi parë që kemi hi, ka mujtë me konën... Për mes Pashtrikut, apo për mes rajonit Gjakovës? Të rrasa e Zogut, ato kemi... Po, do të thëtë në atë pjesën e Shqipërisë, atje të hasi kemi bon në një natë. Na realisht patëm dëshirë me icë natën e parë. Po, me sugjerimin e oficerve të Shqipërisë, nuk na sugjeruan ata me, se ta në ka levizjet shumë të kufirit, edhe nuk ju sugjerojmë na me dalë në sonte. Kështu që, se edhe u bun pak e modhe se edhe në analin policia neve me disa kumba, në atë grup ishë Femila Drufci, ishë Bekim Berisha, ishë shumë... Ka qenë edhe Ashim Thaqe dhe Kadri Vesili në atë grup? Edhe Ashim Thaqe, Kadri Vesili, ishë Samilu Shtoku, ishë... Pra këta ishë që u këthyt nga përëndimi, prapo fratë... Elita e ushtrisë e Kosovës... Si, ndarën policia shqiptare? Pa, policia shqiptare nuk... Nuk e ka ditë që kushinë, va? Dinte. Edhe i nalin a ishë me... dy këmba edhe 2-3 vetura kështu të jullëtu edhe unal një, unalëm tonë se na së më shumë me jetë stash milon tjertë edhe kur unal të ne u pomë që jemi me armë ata e banën të modhe. Edhe na mërën në qënë në komisariat në... Ku? Në Kuks. A, në Kuks? Po. Deri sa u mërë vërë se kushini? Deri sa u mërëm vërë, deri sa bom kontakte me Ministrinë e Punëve të Mbrendshme, deri me shërbimin ato, veç një serë kontakte shë, thuja, një pjesë hinëm, sa që një pjesë kemi nejtë në këmba, nuk në kanë qitë tonëve më në... Edhe deri kër e mërë në vërë dikur, të një nalë shumë, po aje pak mërë erë një farëforme. Po, u kryu si në gjarë. Po, u kryu si në gjarë edhe na më nuk... Mendoj që nësaj e qasaj nuk në... Nësaj e qasaj nuk në lan me kalu notën e parë. Notën e dytë, në mbromje, jemi ngarku gjithë me armatim që ka kemi mujtë, edhe kemi vazhdu për Kosovë. Ka qenë një udhë e vështirë, kishë shumë djemë që si shënë pregadit fizikishtë, kishë njerë që... pej vullnetit se tri letit nuk ishëm në atë ton të pregaditu, se nuk e këshin menu ton një dit me hinë Kosovë. Kështu që një pjesë ishë ngarku pak ma shumë, ose ishë ngarku normal që mu i kemi qu, po gjatë rrugës u bod dikure pa mëshme me qu atë orëm. Edhe i kemi lonë një pjesë të orëmëve, i kemi lonë stane në buzë, gati ofër kufinit, i kemi lonë me sigur një 10-15 pushka, 20-a, i kemi lonë në stanë ato që nuk më ishë me qurë njërë. Një ishë një borë e cila kesh kryuë një të ngrirë siper. Po, kur hypëshëm me gjithat përë, se na i keshëm ka 6-7 kila, 8-10, 9-10, dikoshe, edhe plësë përëshën që i keshëm na me siguri ofer gjysë me strupit, si shkërëshëm i borë, sharëshë, bora ishë migu, edhe ishë probleme e jetës. E vetëmja që i ka pështu në këtë, i ka pështu kësaj, është Gjeva. Gjeva e kështë me grupe. Gjeva e kështë vesh një kalash. Nuk e kështë më ngarku ma të iper. Edhe aje shkëjke mi borë, se nuk e lëshëjke. Bora ishë e ngritë, po, me gjithat peshë ishë e pa mëshme me kaluë. Edhe kemi, me shumë peripecije kemi kaluat rrugë. Në fakt, pra, këtë grupët e përpasaj bëtë
ajo që si udhëhes luftës, edhe lufta pastaj masivizohet. Kam dëshim ju bëhet disa pyetje, pra më të përgjithshme për ato, për shkak se rrjedhen pastaj të luftës, dihet se çfarë ndodhi, po këto çfarë i treguat ju për mu, edhe pse kom intervistu plot tjerë, pra pa plot gjona që nuk i kom ditë. Ajo që më intereson shumë, pra, me qenë se është edhe ky përvjetor i rënjes së familjes Jashari. Pra, çfarë tipi ka qenë komandanti legjendar? Pra, i kemi disa incizime, dy mduket, tri, një është e zonit ti, edhe çfarë tipi ka qenë? Pra, shpesh njerëz qesin edhe pra fotot duke festu vitin e ri, pra disa njerëz thonë që ka qenë shumë fetar, disa tjerë që ka qenë ma alegro, kështu, ma njeri tjetër. Qëfar tipi ka qenë Ademi Jashari? Të e njoftë kohë gjatë, të e pas një shok, që kemi pas një të kaliumet përbasht në levizje të ndryshme edhe në interes të çështjes. Ademi në mojë ta përshkruj si njeri i rendomt. Njeri i cili ka dit mu gzu, ka dit mu ilnu, cili ka bon një jetë komplet normale familjare, një njeri familjar, shumë familjar. I dashtën, i hapun me shëzni, për ka qështja fetare, që ka me thonë, e kemi akceptu fejnë musliman, edhe është shumë normale, është e ka agjeru Ramazanin, para se me hynë në këto rrjedhat e levizjes. Po, kur ka posë, e ka ditë që do të kemë aktivitet, do të ecëm dikun, do të shkojmë në për familje, me nejtë ose me bo kanalqet ditë pas ditëshme, ose një javë, atëherë aj nuk e ka në gjenu, nuk e ka agjeruë. Nësë jemi konë në pianecë, po najgote kemi pi, kemi pi edhe në Shqipëri, kemi pi edhe birën, kemi pi edhe lëngje. Shumë normal, si shbohet, si shbohet jeta e një njeriu, normal, në ditë gëzimit, në ditë normale gjatë jetës. Qëfar mendimi keni për Ibrahim Rugovën, për rolin e ti, si pres i shqiptarëve të Kosovës, pra gjatë viteve 90, sët për këti kanë vështërimi ku jemi? Po, tu e po që na kemi pas, e kemi zhjith një vij ma radikale. Deri në momente caktune, ka qenë shumë normale. Shumë normale, u kriju e pluralizem, e shpesher e kemi lonë, këto janë nësajet lojna u politike, për me kalimin e kohës, po të thëmë drejten, e kom mendu që e ka gabim. Me kalimin e kohës, të i njuft aktert e sulmeve, sa i ka posë informacione, për mes Bujar Bukurshit, për mes Lidhës Demokratike, se na kemi posë kontakte, thuja, të përjavshme, me zyren, me përfaqësinë e Kosovës në Tiranë. Në atë ku, ka si në kujtoj Ali Aliu, po si kemi shku na e mo ka ecë edhe u orë me Hemet Kroja. Ai ka posë informacione, Ibrahim Rugova ka posë informacione, kush është akter i kryëmjes të sulme ndaj forcave serbe. Faktë është edhe një foto
në aeroport Trina, si të ku këthejet rrugova që duket edhe Adem Jasharja. Mboni manda, ka qenë atë periudhë, sa keni qenë bashkë ju me Ademin? Bashkë me kohën. Bashkë me kohën, të zyrë, të në zyrë të përfasist Kosovës, jemi kohë bashkë atë. Pra, ku është aja foto ku duket Adem Jasharja dhe rrugova që mboni një konferencë? Aja foto u bonë Rinas. Po sa ka zbritë, ja, nuk jem shkune. Po, në qatë periudhë, sa ju keni qenë tek shpi oficerve me Adem Jasharin? Po, me Adem Jasharin, ja, na jemi konë në përfaqësinë e Kosovës, bashkë me Ademin e nakonë, kur në kanë thonë, po vjenë Rugova. Po vjenë Rugova, ashtë dohet me shku dikush me pritë, edhe i thana, po vjenë, edhe, hajde, më tha edhe mu, thashë, ja, po bom ka Lablak, edhe, ka shku Ademi, bashkë kemi konë. A ka taku ndër jera, a ka ndodhë në i takim, po them, ka bisedu me të, apo s'ka pas rrasë? Nuk, ja, për pas ato kontakte, një zxatje dërës, një përshëndetje, kështu, nuk ka pas kontakte, deri në 94-ën. Jo, po flasë për ato, për atë moment. Mas në 94-ën, ja, nuk ka pas, për pas një përshëndetje që ka pas, fotografit që janë bon, edhe nuk... Pra ju tha që kjo është fëtë. Me Bujar Bukushin... Pra tu për duke dhe të me Mehmet Kroja, Adnan Merov, që Ademi Jashari, po është është kjo është të një qashore. Zogaj këtu... Po, Skender Zogaj. Skender Zogaj. Që ka qenë, edhe aj ka qenë zyrë dhe disën në Tiran. Pra ka taku, pra ja ka gjatë dorën. Ja ka gjatë dorën, janë përshëndet. Janë përshëndet. Me Bujarin ka posë... Kontakt ka pos diskutim. Me Rugovën ka pos zxatje dursh, për shëndetje, nuk ka pos ma shumë. Jemi në fund të misionit, zëdinuna, pra, se të këta shesh skeren politike, ata qëfar është bo në Kosovë, a e i knoqër me ketë ata qëfar ka ndodhë, pra, në Kosovë, edhe qësh është gjësia jotës sëtë për politiken, për partit politike, për, i mëndim, pra, qëkurt për zhvillimet e gjithëmbashme, pra, ato qëfar ndodhin sot në Kosovë, në skenin politiken përgjësi. Po, nuk e besoj që edhe ti që je i knoqën. Unë që mi knoqëm, heq. Po, e le une që kam bo një jetë tërë në përpjekje për me ardhë dheri të ekliria e Kosovës. Une, më më thot që shë ke imaginu, shkon gatë dheri sa ta elaboroj. Po të thëmë, nuk jemi kënosë në të edit që kemi mujtë me bo ma shumë. Po, kur të logaritë shë që për hirtë por, po e bojmë një shtetë, edhe kemi bukur shumë anëmish për rreth, që në luftojnë me propagandë, në luftojnë me mjetë, në luftojnë në format ndryshme. Atëhere, me ndoj, a kemi mujtë me bo ma shumë, apo kemi bo mjaftë. Të e logaritë ato. Për në ryshe, nuk jam i knoqën se e kum e ndërru një Kosovë ma të bukur, për gjithë neve. Në të Jakub Nura, të falenderoj shumë për këtë intervjistë. Edhe unë ju falenderoj juve, e shfrytëzoj rastin të ju falenderoj ju për emisionin, pasi që na si shoqëri kemi dështuar t'ja ofrojmë ngjarjet, t'ja ofrojmë historikun e luftës lavdishme të UÇK-së, në zonë sa në për shkolla, për mes librat historisë, për mes virësha në librat e ledzimit, e për mes shkrimeve të ndryshme, une ju farëndërë juve si televizion që bëni përpjekje sa do pak, e për mes juve dhe televizionet tjera, cilat bëjnë përpjekje për me shëndrit këtë rrugëtim, këtë periudhë, e cila mendoj është një ndër periudat më të lavdishme të publit shqiptar përkatësisht Kosovës. Faleminderit shumë. Faleminderit të pyesh. Shikues ndërum, po ta kënaqësin me pas bërëfimin e Jakub Nurës, pra një për njerëzve të bërthames të partë të ushtrisë qëllimtare të Kosovës, zoti Nura nuk delë shpesh, ka dalë njëherë tek
kolegu im Arsim Loni para 2 vitesh dhe kisha dëshirë ta kem shumë këtë intervistë, sidomos tash me qenë se jemi në përvjetorin e rënjes së familjes Jashari. Bashk shihem nesër më, mirëpafshim.